Mirë, do të vijojmë bisedën në studio në këto momente. Dua t'i uroj mirëseardhjen zonjë Sonila Meço, gazetare e njohur, analiste, njëkohësisht shumë shpejt do sjellë dhe një emision të ri në Ora News. Mirë se erdhët. Mirë se gjitha Besa. Sonila, dua ta nisim fillimisht po të drejtohem si kolege. Do ta nisim fillimisht me një koment për përgjigjen e kryeministrit Edi Rama dhe të zonjës Lindita Nikolla për studentët. Po nis nga kryeministri Edi Rama. Po shikoja rrjetet sociale, po shikoja reagimin e përgjithshëm të shoqërisë, edhe më bën përshtypje si rrallë herë, kur ka ndodhur kauzat ngjashme, duke hyrë në atë filtrin e politizimit brenda edhe adresave falso, që shpesh herë krijon një dasi shumë të madhe mes shqiptarëve, sot është e pamundur të gjesh një status që është kundra studentëve. Është e vërtetë. Ky kohezion i madh shoqëror do thotë që këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me një kaos të studentëve, kemi të bëjmë me një kaos shumë herë më të madhe, po do të flas ndoshta më vonë për të. Duke qëndruar te kryeministri i vendit, e para një herë do ta pyesja kryeministrin, po ta kisha përballë, kujt po i drejtohet në këtë rast? Asaj turme të madhe që dikur e quajti mbetës, ngelës, dhe që nuk i pranonte dot logjikën se si mund të protestohet në rast se ti nuk e treguar aftësinë tënde për të kaluar një provim, dashmë avitesh përballë qeverisjes duke i kërkuar asaj që të heqë tarifën për pamundësinë tënde, për të qenë i shkëlqyer me mësime. Kështu që e para kujt i drejtohet? Domethënë deri dje ishin mbetës dhe sot do tulet do të negociojmë me mbecat. E dyta, çdo të thotë të negociosh. Çdo thotë nuk qeveriset nëpërmjet negocimit. Ne këtu nuk kemi të bëjmë një tarifë arbitrare, siç ndodhi në Francë, që u vendos të rritet në një moment çmimi i naftës me X cent dhe automatikisht reagimi që i menjëhershëm. Këtu ka të bëjë me çështje të cilat kanë ndodhur prej muajsh, prej vitesh, prej 3 vitesh kur miratua ligji i arsimit të lartë. Pra këtu kemi të bëjmë me pasoja të cilat nuk mund të zgjidhen dot me negociat. Dhe mbi të gjitha studentët sot kërkojnë të realizojnë qëllimet e tyre, çdo thot negociat, që ne po të lëshojmë pak sepse negociata do të thotë të tërheqësh dhe të lëshosh nga të dyja palët. Çdo thot negociosh në këtë rast. Dhe e treta që më vjen absurde, sot kryeministri në radhë të parë duhet i drejtohej shqiptarëve për një aferë të tmerrshme, nëse sot studentët flasin për uljen e tarifave, për marrjen e parave që u bëhet atyre, duke mos u garantuar nga ana tjetër edhe arsimin cilësor, që është detyrë e shtetit në këtë rast, të tregoj shqiptarëve ç'po ndodh me 18 milion euro që po i iknin nga xhepat e tyre për shkak të skandalit që ka ndodhur një ditë më parë. Pra, shoh nga ana e kryeministrit një sjellje në kushte presionit të jashtëzakonshëm, është një tërheqje, nuk mund të quaj as taktike sepse nuk më ngjan e tillë. Përkundrazi, ajo ka shkaktuar reagim shumë herë më të fuqishëm tek studentët, siç e pam. Kështu që në këto kushte do duhet të shohim se do të cilët kryeministri i vendit në kushte presioni dhe ndoshta tani po filloj të besoj disa deklarata që kanë bërë edhe deputet socialist, ne ishim të paprigatitur për këto protesta. Ndoshta realisht kryeministri i vendit dhe qeveria kishin besuar që nervi i protestës në këtë vend ka ngordhur e para dhe e dyta që do të mund të polarizohej siç ka ndodhur përgjithsisht me protestat. Studentët qartë po e mbajnë politikën larg. Nuk besoj se ka vend për dyshuar që mund të ketë ndarje, dasi ose mund të manipulohet një protestë. E shihni si një protestë për kushte më të mira, për tarifa më të ulta, apo ndoshta është treguesi i varfërisë së përgjithshme? Besa, shi pamjet. I shohim të dyja në ekran, i sheh edhe publiku. Unë nuk mbaj mend kur ka qenë hera e fundit të shohim të rrit të rëndësishëm rrugët, cilin e përshkojmë çdo ditë për të ardhur në punë. Masivisht të mbushur me student. Unë i dëgjoj në mikrofona, kisha kohë pa dëgjuar të rinjt, ne kemi stigmatizuar në një farmase edhe pa i dëgjuar, sepse programet televizive nuk është se u kanë dhënë shumë hapësirë të rinjve për dëgjuar. I dëgjoj në mikrofona, janë të mençur, artikulohen, dinë se çfarë kërkojnë. Jo, unë mendoj që kjo është pika e fundit e një kupe e cila është mbushur, por nuk ka të bëjë thjesht me arsimin per se. Ndoshta në arsimin e kemi parë si një mënyrë për të pasur një diplomë deri dje, dhe me anë të asaj diplome kemi një CV dhe jemi korrekt me veten. Por ne kemi vite që flasim për kamarier me diplomë juridiku, kemi vite për institucione të tëra arsimi të cilat japin diploma pas një lloj kriteri, kemi vite që flasim për kërkimin shkencor të shkatruar, për mos orientimin e të rinjve në tregun e punës, për një treg pune i cili nuk arrin dot të përthith ajkën e shoqërisë. Në kaq vite flasim për mira të rinj që duan të largohen dhe jo më larg se disa muaj më parë Besa në edicionet e tua informative ke dhënë një shifër alarmante, më shumë se 70% e të rinjve shqiptar duan të largohen nga vendi. Unë këtë protestë e shoh në fakt kundër përgjigjem, pra në qoftë se deri dje të rinj shqiptar kanë protestuar me dëshirën për të larguar, duke mbushur kurset e mësimit të gjuhës gjermane, me sa duket vika paska një pik në kosciencën njerëzore, në të cilët të rinj kanë vendosur të thonë jo. Mënyra në protestës është të rezistojmë, të qëndrojmë përballë. Protestuesit janë shprehur studentët vetë se ky është dhjetori i dytë.
Ku e shihni ndryshimin mes dhjetorit të parë të 1990-s dhe këtij dhjetorit të dytë të 2018-s së kësaj protestat studentëve? Po, ndryshimi është që nga konteksti historik, sigurisht që kemi të bëjmë me dy momente, Shqipëria gjithsesi, pavarësisht se një demokraci hibride dhe me 1001 probleme të qeverisjeve në këtë vend dhe mos respektimit të rekordeve demokratike me institucione apatike, gjithsesi është një vend në demokraci dhe natyrisht në vitet 90 unë isha fëmijë në atë kohë, po mbaj mend studentët që u bën si thua pararoja e paimagjinueshmes. Pra e kalimit nga disa kërkesa të thjeshta ekonomike edhe atëherë për kështu ka qenë besa nuk furnizohem energji elektrike konviktet e universiteteve, nisi me kërkesa ekonomike derisa bën kërkesa politike. Por të kuptojmë ishim ka përcjell sistemesh, shoqëria shqiptare ishte frustruar, ekzistonte burgu politik e kështu me radhë. Natyrisht që pas 30 vitesh ti mendon që disa rekorde demokratike Shqipëria duhet i kishte arritur. Ishte pamundur të imagjinoj që Shqipëria të kthehet sërish në disa kujtime të hidhura të së shkuarës, që ndoshta janë këto gjasa të përafërta në përkufizimin që i bëhet edhe kësaj qeverisje, qoftë edhe udhëheqësit të saj, qoftë edhe sjelljes arrogante të politikës, që ndoshta krijojnë e bëjnë publikun të besojë dhe ta quajnë këtë një dhjetor të dytë. Natyrisht ne ishim mësuar në 8 dhjetor me disa si thua përkujtimore, me disa aktivitete të organizuara që në farmase ishin edhe një lloj një sjellje ngjarjeve historike. Një sjellje ngjarjeve historike, po në mënyrë shumë skematike të kësaj gjëje. Gjallimi brenda natyrisht që sublimon atë që ka ndodhur në dhjetor të vitit 1990, por nga ana tjetër i kujtojnë klasës politike që nuk mund të ndërtosh dot e para nëpërmjet arrogancës, e dyta duke mos respektuar parimet thelbësore demokratike dhe e treta duke marrë peng jetën e njerëzve. Tu po flasim për cilësi jete. Shiko besa, unë kam një bindje të timen që në këtë protest, aktualisht ku janë studentët, shumë shpejt do të bashkohen edhe naftëtarët. Shumë shpejt kanë për të bashkuar edhe mjekët, shumë shpejt edhe infermierët. Sepse po ta marrësh holl, ky që ne shohim sot, ky reagim është një reagim kundër sistemit dhe ndoshta kjo është ngjashmëria me protestën e vitit 90. Edhe 90 protestoi kundra një sistemi, kërkonim Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe sot protestohet ndaj një sistemi. Aso kohë një sistem komunist, një sistem i ekonomisë mbyllur, i një vendi të izoluar, e luftës së klasave, ndërsa sot ne jemi përballë një sistemi të korruptuar, një sistemi të kapur, një sistemi që punon vetëm për një grup oligarkësh, një establishment i cili i ka lodhur njerëzit tashmë jo vetëm me arrogancën e vet, por dhe duke i varfëruar dhe duke i ndikuar cilësinë e jetës dhe mbi të gjitha duke i detyruar të largohen nga ky vend. Kështu që këtu nuk është shumë protestë vetëm të studentëve. Nuk ka çfarë drejtimi mendoni se do të marrë kjo protestë? Unë studentët i pash sot shumë të vendosur dhe besa po të shohësh me kujdes nga çfarë ne kemi parë përgjatë përshkallëzimit të kësaj proteste, nisi vetëm me 4 kërkesa. Apo jo. Njëra prej tyre u realizua dje, pra heqja e tarifës për sa i takon provimeve të mbetura, ndërkohë që studentët shtonin, Universiteti Bujqësor e çoi në 10 kërkesa, madje duke shkuar deri që nga ndryshimi i buxhetit për arsimin, deri tek përgjysmimi i tarifave për të regjistruar në shkolla në universitete, që nga kushtet në konvikte kështu me radhë. Me ço kjo listë dështohet akoma më shumë. E para, ndoshta një listë fluide o ndryshon vazhdimisht. Lista ka për të ndryshuar vazhdimisht, e di pse? Sepse dhe çështja e tarifës që kishin studentët për provimet e mbetura është pasojë. Dhe sigurisht në momentin që njeriu t'i vjen ajo thika në kock, do të reagojë pikërisht për thikën. Po pasi e heq thikën, përpiqet të ngjitet edhe më lart dhe të shohim në fakt çfarë shkakton realisht këtë dhimbje. Pra këtë simptom që shohim, kush është shkaku kryesor? Është një lloj besa se ti të luftosh një sëmundje të egër që ke duke zhdukur vetëm dhimbjet e një pjese të trupit. Ja zhduke, po pjesa tjetër që dhëmb nuk do të funksionojë të trupi si një tër. Prandaj dhe kërkesat shtohen çdo ditë e nga një, vetëm për një qëllim, sepse kjo është pasojë e para e një ligji arsimit të vitit 2015, i cili ne e dim se si u miratua. Në atë kohë ai ka marrë votat edhe të Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për integrim. U premtua që do të çohet në gjykatë kushtetuese. U ankimua, ishin shumë zëra studentësh, pedagogësh, nuk u dëgjuan. Me arrogancën e votave nga njëra anë dhe një apati të opozitës hyri dhe qëndroi. Kjo është pasojë e para e kësaj. E dyta e vetë sistemit në të cilin është sot Shqipëria. Unë kam bërë sot edhe një editorial në lidhje me këtë çështje, që ka të bëjë me faktin, unë nuk i shoh do të ndara këto që është duke ndodhur sot me ato që ndodhi një natë më parë publikimin e lajmit shumë të rënd, përsa i takon mënyrës se si qeveria i avitet punëve publike në këtë vend, pra të falsifikimit të dokumentave për një kompani që ka hyrë në tender për segmentin e Unazës së Re,
që është në fakt kapja e sistemit. Sistemi është i kapur. Dhe praktikisht duke qenë i kapur, ti këtë problem do të kesh në arsim, këtë problem do të kesh në shëndetësi, këtë problem do të kesh në infrastrukturë. Kështu që unë e shoh besa që ajo lista, dje biles dëgjova një batutë që nuk e konsideroj edhe shumë etike, sepse në një nga programet televizive ishte paraqitur lista e kërkesave të studentëve, disa ishin të shtypurat, printuara në kompjuter dhe të tjerat që shtoheshin me dorë. U shfaq një habit ç'është kjo me shkrim dore. Por sigurisht, sepse të thash besa, në momentin që ti fillon dhe qetson një dhimbje, e ndjen që del në anën tjetër, do kurosh shkakun. Dhe shkaku është ky, dhe studentët e kuptojnë, janë të mençur, janë aty, dhe për më tepër e dinë që bashkëmoshatarët e tyre, ose ata që kanë mbaruar 3-4 vite më parë, kanë përfunduar në call center-a apo në një treg pune që sot nuk i përthith. Nuk i përthith. Kështu që unë e shoh jo vetëm kaq, po kam përtushtuar shumë kërkesa të tjera, duke filluar që nga anullimi i ligjit të arsimit, edhe tashmë është e qartë kërkesa për dorëheqjen e ministres së arsimit, por kam përshtypjen kjo nuk është çështje vetëm e arsimit, kjo është problemi i gjithë sistemit. Ndoshta mungesa e një grupi organizator, studentët janë të shprehur që nuk ka një të tillë, mund ta penalizojë protestën? Pse duhet ta penalizojë një grup organizator? Unë i shoh protestën të organizuar se kjo, ke parë besa në këto vite? Duket shumë koherente, në fakt, gjatë gjithë kohës, me argumenta, të gjithë studentët kanë ngritur zërin e tyre sikur ndonjëherë më parë. Do të thënë, ti shikon pankarta të artikuluara, njëra prej tyre që më bëri më shumë përshtypje, e kemi dhënë dhe tek Ora News sot për gjatë gjithë transmetimeve dhe unë falenderoj Departamentin e Informacionit për punën e jashtëzakonshme që është duke bërë këto ditë për të qëndruar aty dhe për të mos shkëputur asnjëherë ekranin nga ajo që është duke ndodhur. Mbrëm kemi fjetur në konviktet 3D të kryeministrit, sepse vetëm një ditë më parë kryeministri publikoi imazhet 3D të konvikteve. Gjetjet e bukura në pankarta. Madje, unë do të kisha shumë dëshirë të shikonim, ndoshta një kronik duhet bërë vetëm me pankartat, sepse ti e bën historinë e kësaj proteste dhe e kupton organizimin e saj vetëm duke lexuar pankartat. Kështu që një organizim kaq masiv, kaq paqësor, kaq të dinjitetshëm, me këto kërkesa të artikuluara, unë nuk e kam parë asnjëherë kur thuhet është i pa organizuar, çdo thotë jetë organizuar, çdo thotë grup organizator. Aty ka një iskër, ka një shkëndij që vjen nga mbushja e kupës, vjen nga zemra, vjen nga fakti që është të ardhmen të marr peng, ka shpërthyer dhe unë jam e bindur që në gjithë këtë masë që ne shohim aty nuk ka vetëm student. Unë pash sot ishte bashkuar policë me ta, pash prindër, pash gjimnazistët që ishin bashkuar me ta. Kusht ka bërë më shumë përshtypje nga parullat, ti përmendet dhe the që janë disa që spikasin? Shumë, gjetjet janë të jashtëzakonshme sepse lidhen që me faktin. Për shembull, publiku duhet të di që në protestë studentët në fakt në thel, pavarësisht se asaj pankarti u dha më shumë rëndësi, pra uljes tarifave. Në fakt studentët do të kërkoja ndjes. Përpara se ta vjosh argumentin, Departamenti i Informacionit e ka përgatitur kronikën me parulla, ta ndjekim bashkë dhe e komentojmë. Sikur ta dija. Ndërkohë që protesta e studentëve ka hyrë në ditën e saj të tretë për plotësimin e kërkesave që i kanë paraqitur Ministrisë së Arsimit, rjeti është mbushur përveç mesazheve mbështetëse edhe me fotografi të parullave të studentëve. Parullat kryesore që mbanin në ditën e dytë protestës, ku rrethuan Ministrinë e Arsimit, lidheshin me tarifat për provimet e mbartura dhe koston e lartë të studimeve. Në pankartat e tyre lexohej: "Ulni tarifat buxhetore, prindrit janë në borxh për tarifat tona dhe arsim jo biznes. Kur padrejtësia bëhet ligj, rezistenca bëhet detyrë", ishte një tjetër parullë e studentëve të filologjikut. Por në parullat e studentëve nuk mbeti jashtë vëmendjes edhe fjalori i kryeministrit Rama: "Nuk keni para asgjë as ju zoti Rama", lexohej në një pankartë që mbanin në duar studentët e Durrësit. Në një reagim ndaj protestës, kryeministri Edi Rama i quajti ata ngelësa, por studentët i kujtuan shefit qeverisë se këta ngelësa po punësojnë si mjek dhe infermier në vendet Bashkimit Evropian. Jashtë vëmendjes nuk mbetën as koncesionet e qeverisë. Qeveria është ironizuar shpesh se projektet i realizon vetëm në formatin tredimensional, dhe kjo nuk u ka shpëtuar as edhe këtyre dy studentëve të inxhinierisë. Studentët kanë ironizuar tarifat e larta që duhet të paguajnë me çmimin e një veshke. Origjinal janë edhe këta tifozë të Interit, ku humbjet e skuadrës së zemrës i kanë krahasuar me ministren Nikolla. Protestat e studentëve të universiteteve publike janë krahasuar edhe me ato të studentëve të Djetorit, që nxitën rënien e regjimit komunist, ndaj këta student ngritën kartonin e kuq ku shkruhej "1990 is back".
Pas tërheqjes së qeverisë në ditën e dytë protestës për tarifën e provimeve të prapambetura, studentët shprehen vendosmërinë e tyre për të vazhduar rezistencën deri në plotësimin e të gjitha kërkesave. Kjo parull e tregon më së miri vendosmërinë e tyre. Për t'ju kthyer argumentit dhe bisedës tek parullat kryesisht, ato që na bën më shumë përshtypje dhe kanë prekur në tel studentët me ato që kanë shkruar? Absolutisht, dhe unë nga pjesa e atyre parullave, pjesa që më intereson më shumë është që kanë vrarë një lloj droje të përbashkët shoqërore të shqiptarëve, që protestat në këtë vend o janë të manipuluara, o të politizuara, shqiptarët nuk ngrihen, është e kohë, çfarë ndodh që të ndodhi në këtë vend, nuk ngrihen. Dhe mua më vjen të qesh se shpeshherë kanë ndek konotacione me dy kuptime dhe nuk i them dot në transmetim direkt, po thelbi, pjesa e pankartave që më pëlqen më shumë është eksaktësisht ajo. Ne dihet të ngrihemi, në kur vjen rasti. Dhe në një farë mënyrë kjo protestë do hyjë edhe në histori, sepse ka vrarë një perceptim tashmë shumë vjeçar, të kalçifikuar, që shqiptarët janë apatik, nuk din të protestojnë. Sa herë edhe unë në faqen time të Facebookut ka vendosur protestat në Rumani, ka vendosur protestat në Francë, protestat në Greqi. Pse nuk ngrihen shqiptarët? Ne të dyja bënim këtë pyetje për gjatë reklamës. Pse nuk ngrihemi? Dhe unë thash besa, pse nuk jemi ne? Pse nuk janë prindrit tanë? E dim ne në diskutimet me njëri tjetrin, sa herë kemi folur. Edhe unë kam dalë në shkurt kur u bë çadra e lirisë dhe dola të flas vetëm për gazetarët, për sjelljen e qeverisë në raport me mediat dhe me mundësinë e aksesit në informacion të shqiptarëve, dola vetëm për këtë gjë. Nuk fola as për parti politike dhe mbaj mend që më duhet të përjetoja sa mbështetje nga njëra ana që dhe sulme nga ana tjetër, duke u konsideruar se isha pjesë e një proteste politike. Në thelb, çështjet janë politike, po pse edhe çështjet e arsimit politik janë. Arsimi është politika më e rëndësishme e një vendi. Patjetër që është politike. Në Shqipëri është partjake, për fat keq, politika njësohet me partjaken. Kështu që kjo protestë do të hyjë në histori edhe për këtë arsye. Ajo që bie në sy është në fakt solidarizimi i figurave publike, jo vetëm në Tiranë, por edhe jashtë saj. Ka shumë figura publike, unë sot pash emra të njohur, të akademisë, të letrave, shkrimtar, njerëz të thjeshtë, nuk do të ndaja dot tani, se edhe personazhet publike ne nuk do të bëjmë më dot dallim nga Hollywoodi, i cili vetëm në fushatën e fundit që ishte për zgjedhjet e midterm, si thuhet, mes mandatit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku në Instagramin tim nuk mbeti aktor Hollywoodi pa u përfshirë brenda fushatës, kur gjithçka bëhet politike, kur gjithçka ndërtohet mbi dasin, është e pamundur që dhe figurat publike mos të bëhen pjesë e zhvillimeve të tilla. Ama me këtë protestë pam figura politike që nuk rreshtohen më krahve, nuk rreshtohen o për të justifikuar, sublimuar, amortizuar shpeshherë nevojën që ka qeverisja të reagimit qytetar, po as nga ana tjetër për t'i hedhur benzinë zjarrit. Tashmë janë vënë studentët përpara dhe shqiptarët pas. Do ftoja shumë pak të ndiqnim thirrjet e studentëve në këto momente. Thirrjet vazhdueshme, bashkohuni me ne, duket se pjesëmarrja do të shtohet Besa, akoma më bëm përshtypje, më nisin tani miqtë e mi, sepse rrjeti është mbushur tashmë me reagime nga më të shumëllojshmet, dhe kanë bërë një krahasim para 2 muajsh kur kryeministri i vendit Rama nxirrte nga salla studentën ekselencës, të kujtohet, teksa protestonte, tani fton në negociata. Është shumë e qartë në momentin që bën kaq shumë, është e pamundur që kryeministri i vendit ka një ndryshim shumë të madh të sjelljes, sepse në fillim kur bënin gazetarët publike këto besa, shumë gazetarë, shumë analistë të njohur, bënin publike skandalet e qeverisjes, kryeministri ishte shumë arrogant. Nga i njëjti vend, nga i njëjta zyrë, me të njëjtin sfond pas, por në komunikimin e tij nëpërmjet Facebookut, kryeministri ju vinte etiketimin nga më të shumëllojshmet. Mos harrojmë emrat që janë vënë gazetarëve, madje edhe
një prej figurave të rëndësishme të oranjo si që është Artur Zhej, se si stigmatizohesh nga ana e kryeministrit në momentin që arrinin të denonconin një aferë, të flisnin për skandale, të thyenin këtë të sjellje monolite të medias që në përgjithësi ka qenë kujdesshëm mos i hapë punën qeverisjes. Ku është sot kryeministri? Sot kryeministri përdor fjalën negociat, nuk stigmatizon studentët, nuk stigmatizon ata që ja plasin skandalet. Thot madje jam një prej jush, jam një prej jush dhe është paradoksale kur thot jam një prej jush, sepse është bile sot kryeministri thot do të preferoja të kisha qenë aty me ju, pra mos kisha qenë kryeministër. Në fakt ka qenë nga 2013 që me shuplakën e 1 milion votave shqiptarët i besuan të ishte kryeministri i vendit. Kështu që nëse do të kishte dashur të ishte gjithmonë në anën e qytetarit, më do t'ja kishte hapur rrugën dikujt tjetër brenda qeverisjes. Ngulmuat pak më herët pat një lidhje mes aferës unazës së re, ashtu siç është cilësuar tashmë për shkak edhe të dokumentave të publikuara një natë më parë nga të pa ekspozuarit të gazetarit Yuli Rakipit. Ku e shihni lidhjen mes këtyre? Dhe çfarë mendoni se mund të sjellë bashkimi këtyre? Ndoshta dy kauza bashkë, korrupsioni. Këto nuk janë dy kauza, një kauzë është në thelb. Po ta marrësh, besa po ti kërkosh rënjën, praktikisht është e njëjta kauzë. Abuzimi që bëhet me politikat publike nga ana e qeverisjes. Mandej në secilin sektor ne mund të nxjerrim me radhë fakte që e vërtetojnë një pohim të tillë. Besa, 18 milion euro do të shkonin në xhepat e një kompanie ose të dy kompanive ku njëra ishte sekuestruar dhe ka hyrë në një tender publik, në një prokurim publik, dhe një kompani inekzistente, duke falsifikuar dokumentet e shtetit të Delaware në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 18 milion euro të cilat do të shkonin në një kompani guack, dikur shkonin për piramida dhe shqiptarët dilnin në 97-ën me reagime të bushme sepse ishte prekur buka e përditshme, është po njëta filozofi, 18 milion euro do të shkonin në një kompani guack. Imagjino të hysh sa prokurimeve publike të bëra në këtë vend, ku letshëm fare, një kompani e krijuar diku në ishujt Seychelles, një grua që punon në Oqeanin Indian, po vjen edhe hap biznes në Shqipëri dhe mashet sikur ka 10 vite që ekziston, praktikisht e imagjinon të çfarë është bërë me punët e tjera publike dhe sa miliona të tjera euro të cilat nëse do të ishin destinuar për arsimin, për shëndetësinë, për të arritur në ato premtime që në fakt besa nuk e kemi bërë ne. I ka bërë kryeministri i vendit dhe kjo qeveri. Shëndetësia falas, arsimi falas, të gjitha janë premtimet qeverisjes. Nëse ditën kur na është kërkuar vota, do të na ishte thënë jo, për arsimin ju do të paguani kaq para, për shëndetësinë do të paguani, ndoshta nuk do të kishte rëndësi të kërkonin llogari që ka premtuar arsim falas. Ministra ka pohuar një herë që buxhetin për arsimin do ta çojë jashtëzakonisht të lartë. Patjetër që ishte synimi për të mbyllur universitetet kërkuara, të cilat kishin bjerë anë mban, po mbyllën disa dhe u hapën të tjera që ishin ndërkohë sot pash një krahasim që ishin bërë tarifave mes universiteteve shqiptare dhe atyre gjermane, apo jetës studentore shqiptare dhe asaj gjermane. Në qoftë se ministrja, kur ka marrë detyrën e saj, ka patur parasysh që ta bëjë arsimin sa më të shtrenjtë me qëllim që ta bëjë cilësor, me të drejtë sot si qytetarë dhe si studentët mund të pyesin, dakord tarifat, por cilësia arsimore, pse varet nga unë që jam student, po mënyra e përzgjedhjes pedagogëve, nepotizmi, militantizmi, po puna shkencore, por pajisjet në për universitete, po funksionimi i bordeve, po zëri i studentëve sa dëgjohet, po kushtet në për konvikte, po tregu i punës, pse nuk arrin dot universitetit furnizoj tregun e punës siç duhet, dhe pse tregu i punës vazhdon të thotë ka punë po s'ka profesionist. Po politikat publike si janë të orientuara, ka ky nevojë ky vend për inxhinier, për si i ke ndihmuar deg të tëra universitare që sot janë të mbyllura, të cilat kanë të bëjnë në fakt me sektor që mund të jepnin GDP së vendit shumë më tepër se kaq. Pra dakord, nuk pas ke premtuar arsimin falas, por nuk e premtuar as një arsim me tarifë të papërballueshme nga studentët. Apo që arsimi, sepse kjo është dhe qeverisja e majt. Tani me këto tarifa na rezulton që arsimimi është bërë privilegj dhe nuk është bërë sipas meritës. A është konkursi kriteri bazë për të hyrë në universitete? Apo jo? Konkursi dhe mesatarja e 4 viteve të studimit. Nuk ka thënë njeri që universiteti është privilegj. Kush ka para? Hyn? Kush nuk ka para nuk hyn. Dhe pyetja që ti bën i thua kësaj qeverie, më fal, i je qeverisje e majt? Me këto vota erdhe në pushtet? Me këtë qëllim erdhe në pushtet? Atëherë pritet të kërkojë edhe llogari. Dhe besa për të kthyer edhe tek çështja 18 milion euro, siç të thash, që do të ishin adresuar në politika publike, unë mendoj që me këtë aferë ka arritur kulmin, që ne manipulonim brenda dokumentet tona dhe ne kemi pasur këtë problem e dim.
por që mund të arrijej të falsifikosh dhe dokumenta e shtetit amerikan, ku këtu tashmë kemi të bëjmë një krim federal dhe në lojë kam përtyr dhe agjensi ndërkombëtare të hetimit edhe byroja federale e hetimit, pra FBI-ja. Duhet presim ndoshta dhe një përgjigje zyrtare të autoriteteve amerikane, kanë Të presim autoriteteve, ne do të kishte reaguar që dje prokuroria e përgjithshme besa. Ne akoma, do të thënë, presim autoritetet amerikane, po pritëm që dje do të kishte reaguar prokuroria e përgjithshme për atë që është duke ndodhur. E para sepse u paralajmërua. Sa kohë ka besa që diskutohet, pra nga njëra anë edhe sjellja jo sociale në raport me banorët e Astirit, ku shoqëria në fakt ishim kujdesshëm e pam që u nda fort, sepse një pjesë cilët kanë jetuar me drejtësi duke mos zaptuar tokat e të tjerëve thoshin nuk kemi pse të mbajmë barrën sociale, ekonomike dhe financiare të njerëzve që kanë zaptuar. Por nga ana tjetër, shteti që duhet i dilte për zot qytetarëve me një të drejtë të parashkruar, sepse ata i kishin kaluar periudhën 10 vjeçare të ndërtimit dhe askush nuk kishte shkuar për të kërkuar për t'ia u prishur, automatikisht konsideroi atyre. Kështu që iku kjo pjesë. Pjesa tjetër e aferës ka kohë që denoncohet edhe në mediat e Kazanit dhe nga Kadrinjt, siç thotë kryeministri. Tani kush është Kazani dhe kush është Kadriu? Dhe do t'i rikthehemi sërish këtij argumenti, por do të ndjekim edhe një herë deklaratën e ministres Nikola me studentët në tryesin e përbashkët. Fillimisht do të dëgjojmë protestuesit sepse kanë reagim pikërisht për deklaratën e ministres Nikola. Ju lutem një moment. Ju lutem student, ju lutem një moment. Ju lutem, uluni pak, ju lutem, uluni pak, ju lutem. Uluni, është një shembull që duhet ndjekur. Ja që do thot protestë paqësore. Ja kushimine. Një moment. Ministra Nikola në pas kërkësh kishtë thënë që do vinde këtu në shesh, por është 53 vjeçë dhe ka fikse në mos e shaj, mos e godasi. Më fal, me kë huligan nga troj ministra Nikola ne, nuk e kuptoj. Ndoshta ministra Nikola, pa e fyrë, po flasim të vërtetën, po mesatarja saj 5.9, se ka lënë që ta kuptoj që është intelektualiteti, po ne nuk kemi një zorë. Ne presim, përveç kësaj, ne nuk do pashkëm as kryeministri, as gjë, ne jemi këtu dhe presim këtu. Kush do të vi, ne të vi këtu. Kush do të vi, shkoj atje dhe ne do të arzojmë me protesta. Faleminderit. Ama, dhe njërë, ne nuk duam politik, nuk duam që kërkojt ai, që kërkojt kjo. Ne duam të plotësojmë kushtet tona, pikat e kushteve tona. Kaq, ne nuk duam asgjë. Faleminderit. Edhe diçka këtë e them kështu si me umarë, nga thoj që ka folur shumë sot, do zotot që jam më mirë se ju, jam njësoj se ju, kështu që mos më meri kështu si kur unë jam organizatorë se nuk e di, unë jam njësoj se ju, të gjithë jemi bashkë dhe bashkë jemi gjithë për një. Faleminderit. Ministra Nikola më pjetë 53 vjetë, por ne kemi prinder nga 60 vjetë, kemi qyshe që janë rotatur gjithë jetën, dhe janë shumë më pak të mbajtur se ajo. Andaj, ajo s'ka se çfarë i friksohet. Prandaj le të vazhdojmë me thirrjet. S'ka më heshtje, s'ka më pritje. Por ka vetëm brohoritje. Do vazhdojmë të kundërshtojmë. Ka qenë kjo përgjigja e studentëve për ministren e arsimit Lindita Nikola, kanë refuzuar sërish një dialog apo një negociat mundshme me ministrin e arsimit me këtë institucion. Do t'i rikthehemi bisedës tonë në studio. A i druhe studentës Sonila fjalës politike? Fjalës politik. Ai varet nga konotacioni që merr fjala në një kontekst të dhënë. Në Shqipëri politika ka marrë konotacionin e lidhur fort me militantizmin, me përkatësinë partijake.
politika në thelb është gjithçka është politike. Sigurisht janë të kujdesshëm sepse dinë se kanë përfunduar protestat të cilat janë përvetësuar nga politika në momente të caktuara. Nuk do të kisha droj në asnjë rast që në protesta të tilla kaq masive, natyrisht kishte edhe zëra politik. Në fundit parlamentarizmi shqiptar ose Republika Shqiptare është parlamentare. Në qoftë se ti kërkon përmbysjen e një sistemi, kërkon dhe një alternativë, kjo alternativë do të jetë artikuluar edhe politikisht, edhe një alternativë nesër elektorale në zgjedhje. Që është normale që një forcë politike disa kauza t'i përqafoj, të gjej veten, t'i bëj pjesë të programit saj, ku ta gjejmë një gjë të tillë. Por ja që partitë politike kanë humbur shansin për të pasur këtë lloj besueshmërie. Dhe ndoshta kjo protestë mund të shërbejë, shpeshherë njerëzit bëjnë një pyetje që është gati disfatiste. Dakord, po e kërkojmë këtë gjë për të rënë diçka, por çfarë vjen në fund të ditës? Cila është alternativa që vjen? Para një është dialektike, çdo gjë që vjen mendohet që është më e mirë se tjetra, nuk mund të ecësh me logjikën që ajo që vjen do të jetë më keq. Megjithatë le të bëhet një mësim kjo sjellje. Për çfarë do lloj udhëheqësit të nesërm atë pasnesërm që do të vinë në këtë vend? Për çfarë do lloj force politike që do të kërkojë të ketë mbështetje masive dhe mos të përballet me reagime të tilla? Mësohet e para një të largojë arrogancën, e dyta të mësohet që qeverisja ka transparencë dhe ka kërkesë llogarie. Dhe të marrë fund kapja e shtetit. Nuk mund të jetë shteti vetëm i disa shqiptarëve, një grushti shqiptarësh, dhe pjesa tjetër do duhet të mësohet me idenë që o do ikësh nga ky vend ose shush se ndryshe s'ka alternativë. Cila është alternativa? Ndoshta me këtë sjellje, vërtet ta student mund të kenë drojnë nga fjala politik për konotacionin që ajo merr në Shqipëri. Besa, por ndoshta nga ky lëvizje mund të artikulohet edhe një koncept politik. Ne të mos harrojmë çka ndodhur në Italinë fqinje apo në Greqinë fqinje, ku të gjithë lëvizjet, partitë që janë në pushtet erdhën nga lëvizje të tilla të artikuluara. Ha diskutim më pas se si u sollën në qeverisje, a e kishin si thua njohurinë e tyre shtetformuese për të prodhuar shtete të fuqishme, ekonomi të fuqishme kështu me radhë. Kjo diskutim po është ngjizur eksaktësisht nga lëvizje të tilla. Ndoshta sot mungon lideri në Shqipëri, ndoshta sot është shumë vështirë të shikosh një figurë që të arrit të koaguloj zemëratën e madhe. Mua për shembull bën përshtypje, unë e njoh politikën prej shumë vitesh, jam gazetare prej shumë vitesh. Po është absurde si ka mundësi që opozita nuk kapitalizon dot gjithë një pakënaqësi kaq të madhe edhe të shprehur të qytetarëve. Ky është një problem qoftë i besueshmërisë, qoftë i alternativës, të artikuluar nga ana e opozitës. Ka pasur në fakt sot asnjë reagim nga opozita për protestën e studentëve. Zoti Basha doli por foli për aferën Nazën e Re. Unë po lexoja edhe nga portalet e ndryshme, ka disa informacione që kanë qenë midis studentëve dhe përfaqësues forumeve rinore të forcave politike të opozitës. Natyrisht do të jemi të kujdesshëm këtu edhe në mënyrën se si e lexojmë lajmin në portale apo se si vjen nga media, se shpeshherë bëhet edhe për të demotivuar apo për të krijuar një perceptim të ndryshëm të asaj që është duke ndodhur. Por ka diçka besa, në momentin që televizionet si Ora News vendosin kamerat e tyre, janë me studentët gjatë gjithë kohës, përcjellin zërin e studentëve, përcjellin zërin e qytetarit dhe publikut. Është e pamundur edhe të kesh dëshirë ta manipulosh lajmin, nuk e bën dot. Edhe sikur urdhrat që vinë nga shefat lart të mediave të jenë të tilla, nëse ti vendos ta vësh transmetimin në funksion të interesit publik, e pamundur besa për ta manipuluar. Kështu në këtë rast nuk do të kisha frikë edhe nga fjala politik, por duke i dhënë një kuptim të ri. Le të jetë ky dhjetori i dytë për t'i dhënë politikës një kuptim të ri në Shqipëri tashmë. Se mund të mësoj politika nga këto proteste? Asa ka politika për të mësuar besa, po ajo që mua më shqetëson aktualisht në këtë moment, dhe jo vetëm mua, nuk e dija e ke vënë re, ka disa javë që personazhe të njohur të diasporës janë bërë shumë të njohur edhe nëpërmjet rrjeteve sociale apo nga portalet, njerëz të rëndësishëm në emigracion, të cilët kanë filluar jetën, punën, kanë krijuar familjet atje, prej vitesh janë tashmë të inkuadruar dhe të përfshirë në jetën e vendeve ku jetojnë dhe punojnë, kanë vendosur që në fund të dhjetorit të vinë në Shqipëri dhe të organizojnë një protestë. Pra nuk do vinë në fund të vitit, siç është zakon, tradita në familjen shqiptare për të bashkuar me të afërmit tanë për të festuar, por do vinë për protestuar. Ka disa javë që është ndërmarrë një nismë e tillë. Qoftë edhe për shkak të faktit që ne nga Shqipëria brenda shpesh ju kërkojmë atyre që janë jashtë, mos u shprehni shumë për atë që ndodh këtu brenda sepse ne e dimë më mirë se sa ju. Le të themi që politizimi dhe dasia vjet rre shpeshherë edhe në opinionet që vijnë nga jashtë Shqipërisë. Ndoshta për hir të faktit se edhe në Rumani ne kishim një precedent ku emigrantët erdhën dhe prodhuan një lëvizje shumë të madhe kundër korrupsionit në drejtsinë rumune. Në fakt do të jetë edhe ajo diçka që do t'i bashkohet edhe kësaj proteste të studentëve. Ashtu sikurse janë një seri protestash që janë zhvilluar në muajt e fundit dhe ka shumë mundësi që të koagulohen me njëra tjetrën,
dhe qëllimi për t'i dhënë një leksion politikës së ditës, pushtetit në radhë të parë. Të mos harojmë sot në kohën që bëhet protesta, e dashubesa bëhej miratimi i emrave për Këshillin e Emërimeve në drejtësi, ku përfaqësuesi i opozitës zoti Oert Bashi deklaronte se shorti është hedhur në mënyrë jo ligjore. Pra nuk ka qenë ky momenti dhe baza ligjore për të zhvilluar një short të tillë, kur ne e dim se çfarë është hequr për të prodhuar ato emra që kanë ardhur nga komisionet respektive të propozuar nga prokurorit, nga gjykatat. Është jo ligjore sepse akoma nuk janë ngritur Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Këshilli i Lartë i Gjyqësorit. Pra ne dhe një reformë në drejtësi që menduam që do të ishte pjesa më e rëndësishme e ndërmarrë e premtuar nga kryeministri i vendit zoti Edi Rama, që do të ishte, le të themi, diamanti i periudhës së qeverisjes së tij, është e shënjuar në fazat më të rëndësishme të saj, edhe nga zgjidhja e prokurorës përgjithshme, edhe me këtë element të fundit që po shohim, nga element jo ligjor. Atëherë, edhe për hir të kësaj arrogance, ku duket sikur publiku i qëndron shumë larg sepse vendimet merren brenda dyrave të mbyllura dhe ne nuk kemi asnjë vot për të gjykuar, ka shumë mundësi që ky parlament i 140 deputetëve apatik të jetë zëvendësuar me mirat e studentëve dhe të shqiptarëve të dalë në rrugë për t'i dhënë një leksion politikës. Pati një tentativë, studentët deklaruan se figura të ndryshme apo politika kërkoi t'i përçante. Ishte e pritshme që mund të ndodhte kjo? Politika të përçante protestën? Po, protestën, sepse duhet të ndaheshin në dy grupe, një pjesë të qëndronin tek Ministria e Arsimit dhe pjesa tjetër tek kryeministria. Nuk u arrit kjo, studentët u treguan të unifikuar në qëndrimin e tyre. Unë nuk e di nëse janë këto gjasat për të menduar që ndarja e studentëve në dy grupe, një pjesë tek Ministria e Arsimit dhe kryeministria, futja e njerëzve që kërkonin një gjë të tillë, mund të na japin gjasat e domosdoshme për të vërtetuar nëse ka një tentativë për ta manipuluar apo jo protestën. Ne do të pranojmë diçka këtu. Jemi sot në këto dyshime dhe në frikën e manipulimit të protestës, sepse shoqëria civile në vetvete ka dështuar. Nëse ne do të kishim një shoqëri civile që do të kishte kryer punën për cilën mban këtë emër, nëse nuk do të ishte aq shumë e shprehur me qëndrimet dhe mos qëndrimet e saj në raport me kauzat e rëndësishme në këtë vend, ne këtë diskutim nuk do ta bënim sot. Eksaktësisht sepse kjo shtresë e rëndësishme midis publikut dhe pushtetit, që është shoqëria civile, është zhdukur, është manipuluar, është kooptuar, ka qenë jo prezente, kjo krijon frikën që një kontakt i drejt për drejt, pak të zonë në mes, që arrin të artikulojë zërin publik në drejtim të qeverisjes, kërkesat dhe llogaridhënien, kjo është një frikë potenciale. Megjithatë, unë nuk mendoj, po e them edhe një herë besa, për shkak të nivelit të skandaleve që ka arritur kjo qeverisje, për shkak të aferave në të cilat ndodhet, ne po na krijon precedentet me radhë, pse duhet në fund të ditës të besojmë që fakti që do të ulesh në negociat me kryeministrin apo do të ulesh në një negociat me ministrin, do të arrit të realizojë qëllimet. Ne dim si po shkallëzot. E njëjta gjë ka ndodhur besa edhe me banorët e Astirit, me të Unazës së Madhe. Ne pam se çfarë ndodhi. Fillimisht u tha, nuk bëhet fjalë, jeni të palegalizuar, nuk më pas hyri teoria do t'i paguajmë qeran. Për një vit pastaj do t'i paguajmë qeran, për 3 vjet pastaj do t'i çojmë edhe në banesat sociale. Domethënë, këtu ulesh dhe akaparohesh me qeverisin, a thua se je në një pazar për të bler domate dhe speca dhe ti vendos të bësh pazarin për uljen e çmimit. Kjo është gjë më e tmerrshme. Është qeverisje, ka marrë përsipër detyrime përballë shqiptarëve, ka bërë premtime elektorale, do të qëndrojë deri në fund. Kështu që kjo frika e ndonjë politizimi të mundshëm që mund të ndahen studentët, mund të bëhen, kauza është kaq e madhe, shqiptarëve ju ka arritur kaq në kock, thika sa është e pamundur. Dakord, ja do politizohet kjo. Si do bëhet me 18 milion eurot e një tenderimi? Sot shqiptarët kanë të drejtë të shkojnë përpara prokurorisë së përgjithshme dhe t'i kërkojnë prokurores me të drejtë legjitime të rishihen të gjithë tenderat që janë zhvilluar në këtë vend. Pse kanë precedentin? Nëse agjencisë ARSH-s i kalon nënhund pas një lloj problemi, një kompani që ka falsifikuar dokumentat, imagjino se çfarë ka ndodhur me prokurimet e tjera publike që besa për kujtesë edhe të teleshikuesve kanë arritur në vlerën 2 miliard euro. Që e thënë ndryshe, duke qenë se për hir të kontabilitetit këto nuk shënohen si borxhe aktuale, por me amortizimin vit pas viti, borxhi aktual i Shqipërisë ka arritur në 90%, ku qeveria ka premtuar që duhet ta ulin 65% në fund të vitit. Ndërkohë, kemi një njoftim që prokuroria e Tiranës, prokuroria e përgjithshme, ka nisur hetimet për çështjen e Astirit dhe ka nisur sigurisht hetimi kryesisht dhe do të shohim më pas edhe
se si do të vijojë kjo çështje, ke pritshmëri se do t'i shkohet deri në fund? Të shohim Besa, nuk hedh dot asnjë lloj supozimi në këtë rast. Unë do të gjykoj vetëm nga shenjat e lëna. Nga puna e prokurores së përgjithshme deri në këto momente. Eksakt. Do të marr rekordet që të bëjë një progresion për të krijuar një ide për ato që mund të ndodhë nesër. Mua më shqetëson që është dhe kaq vonë, Besa, që mbrëm. Madje mbrëm, analisti i njohur Fatos Lëbonja hodhi dorashkën e sfidës dhe tha, me këtë që po publikojmë tani, prokuroria o duhet kishte nisur hetimet, o duhet i vendoste prangat analizëve në studio për manipulim të lajmit. Do me thënë, edhe këtu jemi jashtëzakonisht vonë. Shumë i fortë. Nuk natyrisht që kemi dyshimet tona për sjelljen edhe të prokurorisë, mos harrojmë u mor si prokurore përgjithshme për një periudhë 2 mujore. E kemi parë sa ka vajtur, e përzgjedhur në mënyrë e kemi parë antikushtetuese, vetëm me votat e majorancës, është kërkuar një vullnet i jashtëzakonshëm për t'i dalë përpara skandaleve në dritën e diellit, të cilat kanë përfshirë edhe zyrtar të rëndësishëm të shtetit, nuk e kemi parë, do të vëmë një pikpyetje të madhe, lidhur me rolin e saj dhe se si do të shkojë kjo histori. Diçka është e sigurt, nga prokuroria nuk pritet vetëm të zbardhet se si ka ndodhur, çfarë aftësish pas ka përdorur kompania në fjalë për t'ja hedhur zyrtarëve shqiptar, por edhe se si funksionon shteti shqiptar. Ne po kemi pasqyrat, po na i vëmë për ditë përballë, shteti shqiptar është një letër. Ti për të hyrë për të bërë një punë publike për të marrë 18 milion euro, mjafton të falsifikosh edhe një vul apostile dhe ta zgjidhësh, nuk e di, me një kompani guack offshore, dhe ti në këtë vend mund të marrësh milion. Po flasim Besa, po flasim për miliona euro. Janë miliona euro në vendin më të varfër të Europës. Është e pafalshme. Mirë, do t'i rikthehemi sërish bisedës, por fillimisht do të kërkoja edhe një herë lidhjen me gazetaren Fiorella Beleshi nga Protesta e studentëve. Fiorella? Besa, përshëndetje. Ndodhemi akoma në protestë ku vijon prej disa orësh tashmë. Vjen qëndrimi tyre i pa negociueshëm për kërkesat e tyre. Pak më herë studentët i kanë kthyer përgjigje dhe ministres së arsimit, e cila është shprehur në një aktivitet që nuk të vi në bulevard për shkak se janë 53 vjeçë dhe do jetë e sikletshme. Ato kanë thënë që ne kemi mizor, ne kemi prindrit tanë të moshë dhe ne kërkojmë, ne jemi të civilizuar e thjesht na beson kërkesat tona dhe nuk do të shkojmë as në ministri dhe as në kryeministri për të diskutuar, por thjesht duhet që ato të dalin jashtë në shesh, këtu ku ata po protestojnë, këtu ku ata janë mbledhur prej 4 ditësh. Pak më herët dhe një prind me një fëmijë të vogël, unë e kërkova që ta marr një intervistë, por me sa duket është larguar. Ishte një bebe më shumë se rreth një vjeç, më fal. Edhe kishte ardhur për të mbështetur studentët në protestë. Të gjithë protestuesit e përshëndeten, madje dhe ulen, si në shenjë respekti ndaj tyre. Dua t'ju them që përgjigja që ka kthyer ministri i arsimit për studentët që do të ngrihet një grup pune për gjysmimin e tarifës, për kushtet e konvikteve, do të ngritur grupe të posaçme që të jenë antarë dhe studentët, ata nuk i kanë pranuar. I kanë thënë s'ka negociata, nuk do të pranojnë që të bisedojnë apo që të ulen negociata me ta pa e plotësuar të gjitha kërkesat e tyre. Ato kanë paralajmëruar që nesër me datën 8 dita e rinis, kanë paralajmëruar një dhjetor të dytë. Dhe kjo mbetet për të parë nesër se çfarë do të ndodhë. Gjithashtu studentët i bëjnë thirrje bashkëpunëtarëve të tyre që ndodhen në protestë që të mos largohen pavarësisht gjithë të orëve që kanë qëndruar në këmbë për të protestuar, i kanë bërë thirrje që mos largohen, por dal nga dalat studentët po largohen pavarësisht se është një ditë e gjatë që ato kanë qëndruar në protestë, edhe është dhe e lodhshme, duhet i mirë kuptojmë. Faleminderit Fiorella për këto detaje që ndave me ne. Vazhdon masivisht edhe thirrjet e tyre, duket sikur forcohen akoma më shumë. Do të zgjidhte diçka nëse ministria do t'ju bashkojë aty, pavarësisht se ajo e ka refuzuar këtë ftesë. Kërkesat janë të qarta që nuk zgjidhen as me një premtim prezent, në ato ne këtu po flasim për rritje të buxhetit të arsimit, për punësimin e kushteve të konvikteve që nuk zgjidhen dot me një premtim. Kjo kërkon një qasje, para një mea culpa të fuqishme pse erdhëm deri këtu. Se nëse do të ishte kaq e thjeshtë Besa, që qeverisja i bën gabimet dhe mjafton me një negociat
i thot grupeve të interesit, në këtë rast studentëve, më falni, e gabuam, hajde që nga këtë moment ta ndryshojmë dhe kalon kaq thjesht, pushteti do të ishte një ushtrim i thjesht aritmetike, një ekuacion vetëm me një ndryshore. Fakti shumë më tepër se kaq. Nuk e di nëse zgjidh. Sigurisht do të kisha dashur qoftë për hir të imazhit, qoftë për hir të nevojës për të patur një dialog gjithmonë të munguar. Sa herë që ka patur reforma të rëndësishme, zëri i interesit publik nuk është dëgjuar. Do të kisha dashur shumë ta dëgjoja një debat. Pse u arrit deri në këtë pikë? Pse u miratua një reformë arsimore që nuk kishte një mbështetje të gjithë pranueshme në publik dhe sidomos nga ana e vetë studentëve atyre që përballen për ditë. Do të kisha dashur të dëgjoja çfarë ka çaluar, ku ka qenë shtrënguar ministrja, cilat kanë qenë presionet që ka përjetuar. Pse i dështoi një gjë e tillë, sepse në thelb këto janë elemente të reformës së arsimit besa që nuk kanë funksionuar dhe të premtimeve të këtij programi elektoral. Praktikisht. Ligji i arsimit nuk është plotësuar tërësisht, mungojnë aktet nënligjore. Sigurisht mungojnë aktet nënligjore. Kjo tregon që nuk është bërë një punë ndoshta serioze ashtu siç duhet për ta. Në këtë rast besa do t'i vendosja të gjithë klasën politike do ta vendosja në përpara. Domethënë, natyrisht asaj që është në pushtet e cila jep llogarinë rreth parë, por të mos harrojmë duhet ishte një ligj që do të kishte shkuar në gjykatë kushtetuese. Nuk u bë as nga opozita. Media zërat kanë qenë shumë të pakët të atyre dhe nga ana opozitës, të cilët trumëtuan me forcë nevojën për ta ripar këtë ligj, për ta shtruar në një diskutim më të gjerë publik. Kështu që këto janë vinë në pushtet do ta anullojnë ligjin e arsimit. Po pse nuk e çove kur ishin në gjykatë, kur ishin në kohën e dur në gjykatë kushtetuese për ta kthyer mbrapsht në ligj tjetër. Është shumë e thjeshtë besa pas është shumë e thjeshtë. Publiku do akte. Argumentat nuk i mundojnë në fakt, por besa politika është akt. Po që për fjalë dhe për premtime, këtu bëhemi të gjithë të barabartë. Politika është akt. Do ndërmarrësh aktin, edhe fjalën tënde, dhe prandaj krijohet ky problem edhe i besueshmërisë sot. Prandaj është dhe frika e politizimit të mundshëm. Sepse sa herë që janë opozit, ne e dim se çfarë opinioni ka kryeministri sot zoti Edi Rama për protestat. E dim se si ka udhëhequr. Dhe jo për vlerë, madje në qoftë se sot do të ishin banorët e Arstirit në protestë, do të ishin gjithë shqiptarët për ato 18 milionë. Se për një blok, e kujtojmë shumë mirë për 700.000 euro, se sa shqiptarë u mblodhen. Sot bëhet fjalë për 18 milionë. Dhe vjedhja është faktuar, nuk mund thotë njëri është montazh, u montua, apo këtu është vjedhja është përpara syve tan, ja ku e kemi. Kështu që kryeministri i vendit e di shumë mirë se çfarë thotë të protestosh për afera, të faktuara, edhe për mënyrën e sjelljes arrogante ndaj qytetarit. Që sot edhe kryeministri edhe kabineti qeveritar e di shumë mirë se për çfarë jemi duke folur. Por më mirë veshët do t'i ketë hapur opozita, e cila ka patur në dorë një seri reformash të cilat janë kaluar edhe në mënyrë antikushtetuese, në mënyrë jo ligjore, për të cilat është dashur një akt i prerë sjellje nga opozita. Qoftë nëpërmjet distancimit ose qoftë duke ezauruar të gjithë hallkat institucionale. Në këtë rast do t'ja bëja një pyetje opozitës. Në qoftë se sot jem me studentët dhe nuk je dakord me reformën e arsimit, pse nuk e çove deri në fund përpjekjen tënde institucionale, për të rrëzuar këtë reformë e arsimit? Ose të paktën ta kishe ezauruar dhe sot ishe përballë studentëve dhe thoja po, unë e bëra të gjithë përpjekjen time, shfrytëzova të gjithë mënyrat që opozita ka në dorë të pranuara brenda një shteti demokratik, i ezaurova të gjithë instancat e nevojshme dhe isha po aq i pamundur si ty si publik. Dhe në një vend ku dhe publiku dhe opozita janë pamundura për të çuar deri në fund aktet e tyre, praktikisht qeverisja do të kishte një emër tjetër, do të kishte regjim, dhe sot kjo lëvizje do të quhej lëvizje kundër regjimit. Ngulmon Ministria e Arsimit se është ngritur një grup pune. Mund të zgjidhë diçka grupi i punës dhe a mund të merren vendime të tilla për kërkesa të tilla në këtë lloj mënyre pa u konsultuar më parë? E tham besa, është mungesa e konsultimit do të ishte që në momentin që është bërë ligj, që në momentin që gjërat janë shtruar në VKM, që në momentin që janë shtruar në marrëveshje, që në momentin që janë kuadër rregullator dhe ligjor për funksionimin. Tani të ulesh me një grup negociator dhe të përpiqesh të arnosh element të caktuar, kur këtu i gjithë problemi qëndron tek mënyra se si funksionon sistemi i arsimit në Shqipëri, që prodhon diploma pa vlerë, që prodhon student me diploma por që përfundojnë në punë zanatsiu, që nuk është i orientuar në tregun e punës, që nuk ofron kushtet e domosdoshme për studentët, që shndrohet në privilegj dhe jo në një mundësi për të gjithë.
Gjithë bota e ka zgjidhur dhe universitetet më të shtrenjta, për ata që kanë pamundësi financiare, kanë rezultate të larta, e meritojnë të shkojnë në universitet, ka siguruar bursat, ka siguruar format shumëllojshme, ka kredit studentore që në Shqipëri as nuk imagjinohen, sepse dhe po të marrësh kredi për universitetin, sa vite punë të duhen dhe sa të garantuar e ke punën që pastaj të shlyesh. Apo ta shlyesh kur të bëhesh deri 90 vjeç, ti jetosh me kredinë studentore ende të pashlyer. Domethënë, këtu është e gjithë politika, e gjithë sistemi, çfarë do të ulesh me grupin negociator. Pra dhe nëse ulesh do të pranosh. Reforma në arsim ka dështuar. Pra po ule. Është ndodhur që te kërkesat e studentëve kërkohet një buxhet më i lartë për arsim. Atë deri në 5%. Buxheti tashmë është miratuar në parlament. Çfarë mund të ndodhë tani që gjithçka ka mbaruar? Kjo është, atëherë duhet të pranoj që kjo ka dështuar. Dhe kur pranohet dështimi i një politike çfarë ndodh? Se nuk 2-1 bën 1 besa. Më thënë, dakor të ule, unë e kuptoj vështirësinë që ka zonja Nikola. Pa tjetër për të shkuar midis protestuesve, reagimet shpeshëria emocionale, ti nuk e kontrollon dot, ne e pam se çfarë ndodhi edhe në protestën që u zhvillua përpara kryeministrisë nga banorët e Astirit dhe jo vetëm, të gjithë atyre që ishin do të prisheshin shtëpit. Ne e dim se çfarë ndodh në një sjellje emocionale. Tani ne kemi kaluar, shpeshherë në protesta kalon dhe niveli racional i përmbajtjes, mund të ketë dhe reagime dhe unë e mirë kuptoj jashtëzakonisht zonja Nikola. Por në momentin që thuhet do të ngrejmë grup negociator, do të thotë që ti ke pranuar, nuk arnohen dot më gjërat. O do bëhet ky diskutim, nuk është diskutim për të ezauruar as në 1 ditë dhe as në 2 ditë. Kjo protestë është për të dëshmuar që kjo politikë arsimore ndërmarrë deri tani ka dështuar. Dhe këtu vjet pika e parë. Pastaj do të kalosh tek e dyta. Mund të bëhet sërish me këtë ministër, mund të bëhet sërish me këtë qeverisje. Gjasa dëshmojnë që dhe në shëndetësi është e njëjta histori, në infrastrukturë është e njëjta histori, aferrat e korrupsionit janë tashmë të dokumentuara, skandalet janë të përditshme, i zën vendin njëra tjetrës, çudia ka filluar zgjasë jo 3 ditë, po 33 ditë. Kështu që praktikisht ne jemi në një algoritëm i cili na tregon që kjo qeveri e ka të humbur betejën me reformat më të rëndësishme që ka ndërmarrë. Dhe për ta përmbyllur dhe si bisedë, çfarë parashikon do të ndodhë më tej? I shoh shumë të vendosur studentët, jashtëzakonisht të vendosur, të artikuluar, të qartë në kërkesat e tyre. E kuptoj, ishte pranueshme që një ditë e tillë do të vinte, vetë është pranuar edhe nga ministri i arsimit. Jemi realist. Ne dinim që një ditë e tillë do të vitme, sepse sistemi degradon, nuk mban më pastaj, edhe shkërmoqet. Janë breza të tëra ardhmja e cilëve është komprometuar kohë pas kohe. Sot janë, para 10 vjetësh ishin student, sot janë në tregje pune që nuk i garantojnë punësimin në bazë të meritës, militantizmi vazhdon të jetë, si thua, fanari ndriçues për përcaktimin e vendeve të punës e kështu me radhë. Studentët janë të artikuluar, i shoh të vendosur, shoh një bashkim shumë të madh dhe në rrjetet sociale të kauzave të tjera përveç arsimit, edhe nga shëndetësia, edhe kauzat të tjera sociale ku dhe mbi të gjitha shoh edhe vrasjen në një lloj perceptimi që deri dje ka qenë i plot që në këtë vend nuk ka më shpresë, njerëzit protestojnë duke ikur. Njerëzit protestojnë edhe duke qëndruar. Faleminderit Sonila Meço për këtë analizë. Faleminderit Besa, po të mbar.